Një kërkesë e Lulzim Bashës në parlament, drejtuar kryeparlamentares Nikola, shënoi dhe nisjen e një spirale akuzash mes deputetëve të opozitës. Konflikti se kush e drejton Partinë Demokratike u shpërfaq publikisht dhe u zhvillua në dy drejtime. Në një anë, Basha i kërkoi Nikolës zyrtarisht të shprehet se kush e përfaqëson Partinë Demokratike në strukturat e parlamentit, duke akuzuar se ajo po bëhet pjesë e një aleancë të fshehtë mes qeverisë dhe një pjesë të opozitës për të dëmtuar demokratët. Fakti është ju vazhdonit me një zvarë përfaqësimin e Partisë Demokratike të Shqipërisë. E doni opozitën pa grup formalizuar. E doni opozitën si që do qefi ju. E doni si që kishit në kukës. Në kulisat tu e aterta, të aleancave të kullave, etnongratave, e dire thuaj shqiptarve që e pjesë e asa aleancë. Do t'i drejtojmë po që nevoja edhe këshillit për rregulloren dhe mandatet për bërë interpretimin e kësaj situate të pa precedent. Kjo kërkesë për të regjistruar PD-në e Bashës si opozitë zyrtare shkaktoi në anën tjetër një shpërthim të panjohur akuzash mes vetë demokratëve. Ti jemi sinqertë, u emocionova shumë veçanërisht nga kjo aleanca e kullave. Në fakt, parafolsi është i vetmi që në muajin e fundit ka marrë një dykate në një kull. Ose prokuroria nis hetimet për mua, ose i nis për shpifshit. Numëron një herë katët e kullave të tua, ti je i vetmi njëri në këtë sallë që e vetë shpallur kryetar partije. Jo vetëm sta mbyllni dot gojën me shpifjet tuaja, 64 katëshe. Nuk je as opozit, as përfaqësues i Partisë Demokratike. Që kur ka nisur ky sesion, parlamenti është bërë shpesh arenë debatesh për shkak të paqartësisë se kush e përfaqëson Partinë Demokratike në strukturat e kuvendit.